Alon Tegamati. Davis. Davis, Deberton. Ja dhe njerë, gjojt e ti sakt me ta Strazimiri. Topit e Davis. Davis vet, Debertimi. Dhe në fund, ka përhunduar. Të lem, kalon Darit Davis, kunder sull. Vet për shkom për para. Me tabel, realizon. Hamati tek Davis. Davis gjuan për dy dhe shënon. Madi Deberton pasim për tek Davis. Sa e komplikon, por e shënon. Kuar, sepse dy e rrjesht ishte i lirë që të gjuan dhe. Mirë për futën të zonë, aty në fund, shikoni të përtimi, kosh personal. Tek 74-75 pikëshi, Davis, Davis, të përtimi, sakt, edhe njëra, Mati, Davis, me tabel, gjuan, shënon, edhe njëra, Davis, ja të përtimi, për dy, ka shënuar. Lem, topin dhe Davis. Me njëra për dhe Davis, i cili të përton për balsekit, gjuan, me tabel, sakt, lidhjes dublimi pra. Ndërko Davis e merë përsi për 3 shënon. I ka thënë stop. Ndërko Davis për 2 shënon. Fund pason tek Davis. Si vetëm Davis shënon. Deberton e këthen tek Davis që gjuan për 3 shënon. Bukur qarkullimi topit. Davis tenton për 3 dhe shënon. Davis ja ku gjuan. Dhe sakt. Ujtati Davis dhe gjuajt e në fund për 2 sakt. Nise Davis. Davis vet, gjuan me tabel sakt, edhe një gjuetat, 5 lidhe në avantaj. Davis për 2, ka shënuar, një 2 interceptime rjesht, Davis për shkoni vetëm, kundër sulmi, gjuan, realizon, Amati nise, 2 kundër 1, pasit e Davis, me tabel, pasit e Davis, gjuan e i për 3, Davis për 3, Davis për 3, gjuan, i lën i lirë në të sep, Davis, Davis i cili po futet, jo, të rishet pas, gjuhë pasin, tek Bonner, shfarës.